Mbledhje pas mbledhje deri në orën 1:50 të mëngjesit të së dielës, demokratët e Logos nuk arritën të gjejnë dakordsinë se si do të futen në zgjedhjet e 14 majit. Tensionet dhe debatet kanë vijuar prej orës 11 të së shtunës, kur u mbledh fillimisht kolegji kryetarëve e duke vijuar deri pas mesnatë me mbledhjen e kryesisë. Takimet e demokratëve të Logos u shoqëruan me debate dhe tensione mes anëtarëve të kryesisë dhe numri 2 Gazmend Bardhi, i cili propozon daljen me lista të këshillave bashkiak. Diskutimet do të vijojnë në mbledhjen e pasdites së të dielës në orën 18:00 me propozimin e Bardhit për të dalë me kandidat vetëm në disa bashki ku kanë emra që premtojnë fitore ose në të gjitha bashkitë të dalin me kandidat dhe të lënë vetëm ato për të cilat është arritur konsensusi në degët lokale për të mbështetur kandidatin e primareve. Ky duket të jetë edhe opsioni më i pranuar. Vetë kryetari komanduar Ali Beja i kërkon që të nxjerrin kandidat për kryetar bashkie në 61 bashki, madje i ka dhënë edhe emrat. 17 prej tyre janë Agrokaplane në Mallakastër, Florian Qamo në Poliçan, Ilirian Koxha në Kuçov, Bilbil Bajraktari në Kamëz, Sander Marku në Lezhë, Saba Sheta në Kruj, Naim Gazidede në Dibër, Genc Doçi në Kurbindri, Tansula në Dimal, Pranvera Rizaj në Patosk, Klementina Drini në Vaun e Dejës, Eriselda Zotaj në Fier, Bujar Vreto në Librazhë, Ibrahim Bruka në Vor, Gjergji Gjata në Korç, Skënder Muço në Saran dhe Mark Ruçi në Mirdit. Të gjendë përbal presionit të kohës, demokratët duhet të vendosin në mbledhjen e sotme se si do të futen në zgjedhje pas jafatet e KQZ-s janë të ditës së hënë ku duhet të dorëzohen listat e kandidatëve.